Gjykata e lartë vendosi të lërë në fuqi një vendim të gjykatës administrative të apelit që detyron të Komisionin e Pavarur të Kualifikimit të publikoj emrin e sponsorit privat që financoj një aktivitet të komisionerve të vetingut në resortin luksoz Marina Bay në Vlorë, në kohën kur drejtoj nga Pamela Qirko, motra e zvendës kryeministres Belinda Balluku. Vendimi i jep fund betejës trevjeçare mes rritit investigativ Birë në Albania me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, i cili refuzonte të vinte në dispozicion emrin e kompanisë private që pagoi faturat e akomodimit dhe ushqimit për 12 komisionerë të KPK-s dhe 3 anëtarë të stafit gjatë aktivitetit në Vlorë. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, që aso kohë drejtohej nga Pamela Qirko, zgjodhi resortin luksoz Marina Bay në Bregdetin e Vlorës si destinacion për të zhvilluar një analizë pune në shtator të vitit 2021. Saga gjyqësore për transparencë nisi me një kërkesë për të drejtë informimit të BIRN dhe me një vendim të Komisionit për të drejtën e informimit në 7 dhjetor 2021 që urdhëron të KPK-n të vendoste në dispozicion të BIRN-it një kopje të plot të marveshjes së sponsorizimit. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, drejtuar nga Pamela Qirko, refuzoi ta zbatonte vendimin e Komisionerit për të drejtën e informimit dhe i sfidoi atë në Gjykatën Administrative të Tiranës, e cila mori një vendim në favor. Vendimi i shkallës së parë u rrëzua si i pabazuar nga apeli administrativ, i cili theksoi se respektimi klauzolave konfidenciale kontraktore nuk përbën kufizim të parashikuar në marrëveshjen e sponsorizimit, por është interpretuar si till nga Komisioni. Megjithse vendimi i apelit administrativ është i formës së prerë, KPK refuzoi ta ekzekutonte dhe u drejtua gjykatës së lartë me rekurs, i cili u rrëzua të mërkurën si i pabazuar duke lënë në fuqi vendimmarrjen për transparencë. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit është institucion kushtetues, i krijuar në kuadër të reformës në drejtësi për vetingun e gjyqtarëve dhe prokurorëve, me qëllim final rikthimin e besimit të publikut tek drejtësia. Qindra magjistrat kanë dhënë llogari përpara KPK-s dhe janë penalizuar me shkarkim për dhuratat apo sponsorizimet e përfituara nga persona të tretë, por vetantarët e KPK-s refuzuan të nënshtrohen të njëjtit standard.